Sa vetë kanë vënë, kanë bo dallavere, subhanallah, la ilahe illallah. Edhe tashti që kë, Ibrahimi, e vllavi vet, e djemtë e vet ishin musliman edhe njerëz të mirë erdhën, ma fshinë në orën të fshim, e këtu pe ngarkojmë tashti traktor, e inshallah me bereqet. E hangë shpesh E ju që ikni për jashta, na po jetojmë si begi këtu. Edhe po i paguj grunet, edhe po nxjerrim shpenzime 10 herë ma shumë, si shpenzoj po fitojmë. Tanë na të mira në Kosovë po jeni qu peshë. Shkoi djali Maliqit, shkoi edhe unë. Po ktheheni more në Kosovë punoni. Se jem nxërë edhe fetarisht dhe kombëtarisht shqiptar. Përçamje fetare, kombëtare të bo Allahi i mallkoft pabesimtar. Edhe kthehenu selam aleikum.